Të gjithë vëllezërve dhe motrave ortodoks në Shqipëri ju uroj nga zemra gëzuar Pashkët. Uroj po kështu që shpresa dhe besimi që rilindin për tan këtë ditë tagoj në zemrat dhe vatrat e çdo shqiptari dhe shqiptare. Uroj që nesërmja të jetë më e mirë se e sotmja. Uroj që mirësia e Zotit të zbres e të paqtoj shpirtat e shqiptarve e t'ju jap forcë për të përballuar vështirësitë e fatkeqësitë, t'ju jap forcë për të besuar në një të nesërme më të mirë. Gëzuar.